edhe vetë mas është rritë besimin dhe agresisë mas ma veshës së presës, ashtu që ka edhe ide të tila që fuqizimi i Greqisë me qenë edhe një adot shtesë për ta frenuar dhe nacionalizmin sërb edhe penetrimin rusë në Balkan. E qartë kjo se qëfar tha Zoti Krasniqi, por nëse edhe Mali i Zi ka probleme me Serbina, apo edhe Kroacia, kërkoj ndjesë sepse jam e ftuar pak, apo edhe Bosnia Hercegovina përveç Kosovës, apo ndoshta afria e Shqipërisë me Serbinë përmes Open Balkan shkon kundër rrymës së gjunjëzimit të Serbisë, karshi ambicieve të saj për krijimin e botës serbe dhe shfaqësimit në një farë mënyrë nga e kaluara e saj në Balkan. Kur nuk e kam kuptuar dhe nuk arrita kuptoj qeverinë e Tiranës se për këtë afrim abnormal me Vučićin dhe me Serbinë, në kohën kur i gjithë kjo afrim në të vërtet nuk i sjell ndonjë favor të madh Shqipërisë, por i bën dëm të madh Kosovës, sepse përmes Open Balkan realisht ka filluar një izolim edhe më i përshkallëzuar ndaj Kosovës. E dyta, një farë mënyre ky afrim i Shqipërisë e ka po e amneston politikën agresive të Vučićit të ndaj Malit Zi, Bosnës dhe Kosovës, dhe kjo është një gabim, sinqerisht, mbetet për mua e pa kuptueshme se cilat janë motivet e Tiranës për këtë entuziazëm të afrimit me Vučićin dhe me Serbinë, por kjo do të mbetet që të shihet në të ardhmen. Pa asnjë dyshim që momentin që ne jemi është në këtë aspekt pothuajse shqetësues, sepse Kosova dhe Shqipëria nuk kanë, jo vetëm që s'kanë politikë unike të përbashkët, por kanë politikë diametralisht të kundërt, dhe kjo e dobëson pa dyshim faktorin shqiptar në Balkan dhe e fuqizon faktorin sërb, që kjo është diçka që do të duhej të kishte ma shumë vullnet edhe nga qeveria jonë, edhe nga qeveria shqiptare, që të ulen të shëshojnë këto probleme edhe të gjenë se cilat janë vërtet interesat strategjike të dy shteteve tona, Shqipërisë dhe Kosovës, po edhe të kombit shqiptar, sepse kjo që pëndodhë definitivisht nuk është në interesat strategjike shqiptare. E qartë atërë, Zotë Krasniqi, ju falendrojmë shumë për kuon tuaj që ishë zotë pjesë a 23 dhe që ndatë me ne këto informacione. Faleminderit e natën e mirë. E shikues të nderuar, ne po vazhdojmë me lajmin tjetër të ditës.